DJ. Mëngjesi, mirë se vini në Happy Day, programi mëngjesit në Klan Macedoni. Fillon dhe për këtë ditë, ora shënon 8 mëngjesit dhe data është 23 shkurt 2023. Dhe jemi bashkë deri në orën 10, besoj që edhe sot do të kemi tema interesante për të mbajtur afër dhe për të filluar edhe këtë të ejte bashkë me ne, bashkë me Klan Macedoni. Unë do bëja të timen si çdo ditë për të zgjuar sa më mirë nëse sigurisht jeni pa vullnete, kështu s'mund ta nisni ditën, do t'ju inspiroj kohë pas kohë për të zgjuar sa më shpejt, për të ngritur sa më shpejt nga shtrati për të filluar ditën, sepse edhe sot u zgjuam me një mëngjes të bukur, të ngrohtë, ashtu si kemi paralajmëruar, siç kanë paralajmëruar dhe meteorologët se do të kemi ditë të ngrohta për gjatë këtyre ditëve me temperatura të larta mbi 15 gradë Celsius, që nuk janë të zakonshme për këtë kohë, për këtë periudhë të vitit. Dhe besoj e ejtja është një shenjë se nesër vjen e premtja. Kështu që ngrihuni sa më shpejt, zgjohuni sa më shpejt, vullneti përpara sepse dielli është aty dhe jemi e ejte. Jemi një ditë përpara se të filloj fundjava dhe përpara se të pushojmë, ta përdorim në mënyrën më të mirë që dim, pasi siç tham, edhe dielli do të jetë aty. Do të kemi edhe kushte të volitshme klimatike për të shëtitur në natyrë, për të dalë diku jashtë dhe për të marr vitaminën D që kam përmendur një ditë, që kam mësuar se vitamina D në fakt është deficit te 7 nga 10 njerëz, shumë ishte deficit i madh. Dhe vitamina C në fakt ishte njësoj, po ato duhet me suplimente ose me pemperime ta marrim, për vitaminën D sigurisht edhe me këto tjerat, po burimi kryesor është dielli, për që dilnit mirni vitaminën D dhe mos jemi më 7-10 me munges të vitaminës D. Mirë, sot për këtë ditë, për këtë 23 shkurt, do të flasim për diçka serioze që ka ndodhur me 20 shkurt në Karposh në Shkup. Është gjetur një plak e vjetër shqiptare ku shkruan Dardania dhe kjo dëshmon historinë tonë të vjetër këtu në trojet tona. Por që në këtë pjesë të Karposhit, më falni, në këtë pjesë të Shkupit, në këtë pjesë të Karposhit, muna atë vënd ku dhe është gjetur kjo plak arkeologike, ndërtohet një banesë. E tashim. A do të paraqitet kjo plak diku, a do të vazhdojnë kërkimet arkeologjike, a do të ndërpritet ndërtimi për të kërkuar dhe mëtej artefakte të cilat flasin për historinë tonë shqiptare. Por besoj që nuk është pasi ne e marrim, ne shqiptarët e marrim ma afër zemrës sepse përket me ne. Por që në përgjithësi besoj që do të dalë një epilog ndryshe nga ajo që është përfolur këto ditë, pasi shqiptarët janë shqetësuar jashtëzakonisht shumë dhe druajnë kanë frikë se ky vend arkeologjik do të shkatërrohet, pra do të ndërtohet ndërtesë mbi të dhe asnjëherë nuk do të marrin vesh se çfarë qëndron në këto rrënoja. Për që në më të saktë do të lexojmë një artikull. Thotë u gjetën pllaka me mbishkrimin Dardanus, kërkohet ndërprerja e punimeve në Karposh të Shkupit. E kanë reaguar shumë në fakt organizata jo qeveritare, njëra ndër to është organizata jo qeveritare Huta. Kjo organizat ka bërë muzeun virtual të Tetovës, ju e dini ndo që dje intervistën me Roni Kadriun, u dhe hejtësin e edhe të muzeu, sigurisht e organizatorin pashme me disa djelmoshat të tjerë, po dhe kreun e Hutës, pra ata dje kanë dalë me një prononcim dhe ja çfar kanë kërkuar. Nga bashkia e Shkupin kanë kërkuar dhe nga komuna e Karposhit të ndalojnë punimet në lokalitetin në të cilën ditë më parë, pra më 20 shkurt, u gjetën pllaka me mbishkrimin Dardanus. Nga kjo ojë që thonë se kanë dorëzuar kërkesë edhe të Danela Arsovska, edhe të Stefče Jakimovski. Ja që kanë thënë, njoftojmë të gjithë qytetarët dhe mediumet që sot, më datë 22, pra, kur kanë thënë ata,
djesh, kjo, 22 shkurt. Ne si organizator jo qeveritar për kulturë dhe mbrojtje të trashëgimisë shpirtërore e kulturore Huta Tetov, kemi dorëzuar kërkesë deri te kryetaria e qytetit të Shkupit, zonja Daniela Arsovska, dhe kryetari i komunës së Karposhit, zoti Stefço Jakimovski, dy organe kompetente për të ndaluar punimet në këto lokalitete. Ftojmë të gjithë qytetarët dhe mediumet që të shpërndajnë të kërkesë, që të ndalohen punimet sa më shpejt dhe të sigurohet vendi për zbulime të më të tutjeshme, thuhet në njoftimin e organizatës Huta. Ndryshe pra ditë më parë në Karposh të Shkupit është gjetur plak me mbishkrimin Dardanus të varrezat e vjetra. Derisa po bëhej pastrimi i këtyre varrezave, dikush e ka fotografuar dhe e ka postuar në rrjetet sociale, ndërsa nga Drejtoria për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore thanë se këto plaka do të dërgohen në Muzeun e Maqedonisë. Ja ku është plaka, e shohim, Valonia ka nxjerrur dhe plakën në vendin e ngjarjes, pra tek vendi ndërtimit në Karposh, ku dhe është gjetur kjo plakë te varrezat e vjetra. Kjo plakë varri daton nga shekulli i 6, në të cilën shkruan Dardanus. Ja ku e kemi të rrethuar me të zeza, po pra, daton nga shekulli i 6, është plak varri. A ka mundësi, thot, kjo posti dikush të bëj diçka? Duken shumë të tmerruar në fakt organizatat jo qeveritare dhe të trëmbur nga ajo se çfarë mund të ndodhë me këtë plak, por edhe me artefakte të tjera. Thot, në këtë lokalitet arkeologjik, pritet të ndërtohen ndërtesa. E asnjë nga mediat maqedonase ende nuk ka bërë publike asnjë lajm, asnjë informacion, nuk e ka trajtuar për këtë ngjarje, e cila ka shënuar një kthes në fakt në kërkimet arkeologjike për ne shqiptarët. Dhe ne do ta trajtojmë sot këtë temë me një profesor të nderuar nga Kostivari. Do të flasim bashkë për rastin në fjalë. Për atë se pse nuk raportohet në fakt, pse nuk bëhet e madhja nga kjo ngjarje dhe si është lejuar që në këtë vend arkeologjik, sepse ka më shumë varreza aty dhe mund të gjinden ende më shumë fakte arkeologjike, të cilat flasin për historinë tonë shqiptare, dardanase. Kështu që do ta pyesim profesorin në fjalë, cilat janë në fakt edhe ligjet që mbrojnë këto vende arkeologjike? Si jepen licencat për ndërtim në vënde të këtila të cilat kanë vlerë historike dhe të cilat duhet lënë pandërtuar derisa të gjinden të gjitha në fakt dëshmit faktet të cilat janë aty te këto varrezat të vjetra që datojnë nga shekulli i 6. Dhe kjo nuk është rasti i parë në fakt, ky është rasti i kush e di sat, që gjenden fakte të cilat flasin për historinë tonë shqiptare dhe në fund nuk trajtohen siç duhet, nuk ruhen siç duhet, nuk kërkohet dhe mëtej në ato lokacione ku i dhe janë gjetur fakte të cilat flasin pra për historinë tonë shqiptare dhe vazhdon ky bastardizim, do ta them, i historisë tonë shqiptare duke marrë parasysh edhe ngjarjen e fundit që ka ndodhur me 20 shkurt. Aty ndërtohet, aty ka pajisje ndërtimi, pra automjetet të mëdha të cilat gërmojnë dhe bëjnë gati tokën që të ndërtojnë ndërtesa. Dhe gjatë këtyre ndërtimeve, pra gjatë këtyre gropimeve masive, jo se është gropuar në mënyrë profesionale arkeologjike, pra nuk janë pastruar vendi nuk është trajtuar kështu si një vend arkeologjik, por kjo plak është gjetur rastësisht nga gropimet masive, si që thash, dhe gropimet pa kujdes të tokës, këto automjetet të cilat kanë bërë gati terenin për të ndërtuar. Dhe kjo me të vërtet më shqetëson dhe mua, ndoshta jap edhe atë energjinë më të theksuar, të themi, hiperaktivitetit, si ta them, të nervozizmit, sepse është një bastardizim, si që thash më herët, i historisë tonë dhe kjo temë duhet trajtuar ndryshe kësaj radhe, pa tjetër. Ne si medium do të bëjmë gjitha që të trajtojmë sa më mirë
këtë ngjarje dhe se të informojmë sa më shumë sa i përket plakës, çfarë domethënie ka, çfarë domethënie kanë këto varreza në karposhtë të shkupit dhe si është tani çfarë do të bëhet në të ardhmen, pra pasi gjendet kjo plakë, a do të reagojnë institucionet, a kemi ligje që mbrojnë këto vende, a do të merret licenca njeriu që biznesmeni ndërtuese që ndërton këto ndërtesa këtu e kështu me radh, se nëse lihet kjo çështje kështu siç është tani dhe ndërtimet vazhdojnë në këtë lokacion, humbim ne shqiptarët, të dashur shikues, humbim ne aq shumë sa që kjo humbje nuk ka kthim prapa, pasi këto artefakte nëse shkatrohen një herë, ku do t'i gjejmë përsëri? Kush do dëshmojë se aty në atë vend në shekullin e 6 dhe më herët, po ja ku i kemi faktet, për në shekullin e 6 është varrosur një dardanas ose një dardanase plaka e të cilit ja ku është, e shojmë me sy, e prekim me dorë, e lexojmë e kështu me radhë. Nuk e kuptoj neglizhencën e institucioneve, nuk e kuptoj neglizhencën e politikanëve shqiptar, e personazheve në fakt që kanë në dorë, personaliteteve që kanë në dorë, njerëzve kompetent që kanë në dorë të çështje që nuk është reaguar edhe aq sa duhet dhe nuk është dhënë një informacion se çfarë do të bëhet më vonë. Tani ne kaq kemi forcën të informojmë, të ngrejmë zërin, të bëjmë fushatën, të ftojmë profesorin e nderuar në studio dhe për të folur sigurisht për këtë temë, por jo vetëm, se siç thash, nuk është rasti i vetëm ky, është rasti i disat dhe ne do të flasim bashkë gjatë pjesës së fundit të programit për gjitha në fakt bastardizimet ose përqasjen në përgjithësi të institucioneve karshi ngjarjeve të këtilla, karshi fakteve të këtilla, si është rregulluar gjithë kjo e kështu me radhë. Dhe çfarë do të thonë kjo për ne shqiptarët? Sa duhet i vëmë peshë? Sepse e kam përshtypjen që nuk i kemi vënë nuk ja kemi dhënë rëndësinë e duhur. Bukur. Ja, hutën e përgëzojmë organizatën jo qeveritare që ka lëshuar pra kërkesë të kryetarja Shkupit Daniela Arsovska, por edhe taj i Karposhit që të ndalohen punimet sepse aty ka një teren arkeologjik, dëshmia e të cilit është dhe kjo plakë e varrezave. Mirë, dëshojmë më vonë çfarë na thot profesori për këtë temë dhe cilat do të jenë qëndrimet e tij, sa është ai i shqetësuar dhe sa është në fakt e gjithë çështje serioze. Sepse unë e marr pak dhe emocionalisht. Kjo do të jetë tema për sot. Flasim për plakën e gjetur Dardania me mbishkrimin plakën e varrezave e gjetur në Karposh me 20 shkurt. Në rrjetet sociale ka bërë ajo xhirën e vet, kanë postuar plot foto, por që nga mediat ose njerëz kompetent nuk kemi parë reagime dinjitoze. Mirë. Mirë, ky është parashikimi i motit për ditët që do të pasojnë dhe për ditën e sotme, që do të pasojnë. Nuk do të pasojnë ditët. Nëse tani do të shohim cilat janë ngjarjet më të rëndësishme për 23 shkurtin, për këtë ditë, cilat vite janë shënuar në kalendarin historik. Në ditën e sotme, në vitin 1927, fizikanti teorik gjerman Werner Heisenberg shkruan një letër fizikantit Wolfgang Pauli, në të cilën i përshkruan parimin e tij të pasigurisë për herë të parë. Parimi i pasigurisë i Heisenbergut thotë se më saktësisht të përcaktohet pozicioni i disa grimcave, se sa më, domethënë, sa më sakt përcaktohet pozicioni i disa grimcave, aq më pak saktësisht momenti i tij mund të parashikohet nga kushtet fillestare dhe anasjelltas. Ai njihet si krijues i matematikës kuantike. Mirë, 1945, në ditën e sotme, gjatë luftës së dytë botërore, kryeqyteti i Filipineve, Manila, çlirohet nga forcat e kombinuara filipinase dhe ato amerikane. Manila ishte qyteti i dytë më i shkatëruar në botë pas Varshavës gjatë luftës së dytë botërore. Pothuajse të gjitha strukturat në qytet, veçanërisht në Intramuros, u rrafshuan. Gjatë çlirimit të kryeqytetit, rreth 100.000 vetë do të humbin jetën. Wow. 1947, më 23 shkurt,
themelohet Organizata Ndërkombëtare për Standardizimin. Organizata Ndërkombëtare për Standardizimin është një organ ndërkombëtar për përcaktimin e standardeve i përbër nga përfaqësues të organizatave të ndryshme kombëtare të standardeve. Kjo organizat është me seli në Gjenevë të Zvicrës, nëse se bën Zvicra standardin, kush e bën? Dhe operon në 165 vende të botës. ISO, pra kjo institucioni i standardeve, ishte e para që ju dha statusi përgjithshëm këshillimor me këshillin ekonomik dhe social të OKB-s. Për cilat standarde bëhet fjalë, nuk e dim, por që kaq informacion kemi. 1954 më 23 shkurt, fillon zyrtarisht vaksinimi i parë masiv i fëmijëve kundër polimielitit me vaksinën Salk në Pittsburgh. Polimielit ose paraliza infantile është një sëmundje infektive shkaktuar nga polivirusi. Në rreth 0.5% të rasteve ka dobësi të muskujve që rezulton në pamundësi për të lëvizur, e ndërsa vaksina Salk u quajt kështu për nder të mjeku të famshëm Amerikan Jonas Salk, i cili e zbuloj të njëjtën. 1960 në ditën e sot me ka lindur në Tokyo Naruhito. Naruhito është përandori i Japonis, a i u aderua në fronin e Krisanthemum më 1 maj të 2019-ës, duke filluar epokën e Reiva pas abdikimit të babait të tij, perandorit Akihito. Ai është monarku i 126 sipas rendit tradicional të Japonisë. Japonia është një nga perandorit më të vjetra të botës, e cila udhëhiqet nga ky sistem që para 3000 vitesh. Ua. Wow. Mirë, në 65-ën, në ditën e sotme, ka vdekur në Santa Monica në moshën 74 vjeçare Stan Laurel. Laurel ishte një aktor, shkrimtar dhe drejtor filmik anglez që ishte pjesë e dyshës së komedisë Laurel dhe Hardy. Ai u shfaq me partnerin e tij në komedi Oliver Hardy në 110 filma të shkurtër, filma artistik dhe role cameo. Laurel dhe Hardy u renditën në krye mes akteve më të mira të dy fishta me një sondazh në Mbretërinë e Bashkuar në 2005 për komedianët. 1981, në ditën e sotme, në Spanjë, ushtaraku Antonio Tejero provokon një gru shteti duke kapur Kongresin e Deputetëve në Madrid. Oficerët i mbajtën peng parlamentarët dhe ministrat për 18 orë. Gjatë kësaj kohe, mbreti Juan Carlos i denonsoi grushtin e shtetit në një adresë televizive, duke bërë thirrje për sundimin e ligjit dhe qeverinë demokratike të vazhdoj. Mbajtësit e pengjve u dorëzuan mëngjesin tjetër pa vrarë askënd. E se çfarë fituan dhe si u bë gjithë kjo nuk e dim, po ja që është shënuar në kalendarin historik si një ndër çështjet më ngjarjet më të rëndësishme të kësaj date. Në 99-ën shënohet ngjarja e fundit për ditën e sotme, udhëheqësi i rebeleve kurd Abdullah Öcalan akuzohet për tradhtim ndaj Adleut në Ankara të Turqisë. Öcalan u arrestua në 99-ën nga Agjencia Kombëtare e Inteligjencës Turke, MIT, me mbështetjen e CIA-s në Nairobi dhe u dërgua në Turqi, ku u dënua me vdekje sipas nenit 125 të kodit penal turk, që ka të bëjë me formimin e organizatave të armatosura, por dënimi me vdekje ati i u kthye në burgim të përjetshëm. E sa asnjëherë s'u ka marrë vesh të përjetshëm me vdekje. Është një soj. Ose kur i japin kështu 200 vite dënim. Që të bëjmë? Këtu mbaron horoskopi ditor, dhe për para se të kalojmë të gjithë informacionet të tjera, pjesët të tjera, unë harova që në fillim të përmend një ngjarje që ka të rënditur mbrëm Kosovën, një aksidenti të mërshëm ku kanë humbur jetën 4 persona në rrugën në Ferizaj, shtime më duket e kishte emrin ajo, a i vëndi tjetër. Ja, do të lexojmë tani artikullin. Pra ngjarja që të rënditi mbrëm Kosovën si erdhi deri tek aksidenti që u mori jetën 4 personave. Në lidhje me aksidentin e trafikut që ndodhi mbrëmë, ku kanë humbur jetën 4 persona dhe 2 të tjerë janë lënduar, prokurori i rastit Besnik Nuredini ka deklaruar se në këtë rast janë përfshirë 2 automjete. Ndërkohë ai tha se vetura e tretë për të evituar vëplasjen ka rënë në Hendek.
Në një automjet dyshohet se kanë qenë 4 persona, në automjetin tjetër të aksidentuar janë 2 të plagosurit që janë në gjendje të rëndë, ka thënë ai. Ndërsa vetura e tretë, duke tentuar për të shmangur përplasjen, ka lëshuar rrugën dhe ka rënë në hendek, ka deklaruar prokurori i rastit Nureddini. 3 nga 4 personat e vdekur në këtë aksident janë Arlindi Sufaj, 21 vjeçar, Mërgim Behluli, 23 vjeçar dhe Arment Muhadini, 39 vjeçar, teksa personi tjetër akoma nuk është identifikuar. Vdekjen e tyre ka konfirmuar ekipi mjekësor që doli në vendin e ngjarjes, ndërsa si pasojë këtij aksidenti kanë mbetur të lënduar dhe një çift, pra dy njerëzit që ishin në veturën tjetër, që psuan lëndime të rënda trupore. Në rrugën Ferizaj Shtime, e thash mirë. Pra, 4 të vdekur mbrëm në këtë rrugë. Një aksident i tmerrshëm, fotografitë flasin për gjendjen e veturës ku ka ndruar jetë në fakt 4 persona që kanë qenë në këtë veturë. Kanë vdekur dhe pam mosha ishte 21, 23, 39 dhe një person tjetër që nuk është identifikuar akoma. Një ngjarje që kanë tronditur dje gjithë shqiptarinë në fakt për një aksident jashtëzakonisht të tmerrshëm dhe tragjik. 4 njerëz të vdekur dhe 2 në gjendje shumë të rëndë. Vëzisni me kujdes. Këtu do ndalemi tani, do të kalojmë te ushtrimet e mëngjesit. Nita dhe Majlinda ju japin ide se si të bëni aktivitetin fizik dhe ndjeni më mirë pas 10-15 minutash dedikuar vetëm vetes, dasnjëri tjetër. Që ju sugjeroj të shkoni pas vajzave dhe më vonë, siç tham, do të kthehemi me temat e ditës, me lajmet fillimisht dhe pastaj edhe me profesorin e nderuar Mel Ylliriani, magjister i gjuhës shqipe, ligjëron në një shkollë në Gostivar, në gjimnazin e Gostivarit në fakt, dhe vjen për të folur për plakën në varret në Karposh, që është gjetur në 20 shkurt dhe që ka mbi shkrimin Dardania. Çfarë bëhet me këtë artefakt shqiptare, si trajtohen dhe si është tani procedura për më tej? Na ndiqni. Oh, happy day. Hola, përshëndetje. Hola, chicas. Hola, chicas, edhe... Chiquitos. Chiquitos. Mujeres. Lejse. Përshëndetje, shpresoj që jeni mirë edhe për këtë ditë. Unë me Majlinda jemi shumë me energji të mirë, presim të kemi zhvillimet, jemi kështu përmbysysh. Si që premtova, 3 episodat, 2 kaluara dhe tash për të sotshme do të kemi me Shkop. Majlinda, çfarë ushtrime do bëjmë sot? Sot do kemi kështu pakë si aerobik me shkop dhe ushtrime me barku, do e kombinojmë. Okej. Okay. Mos ulni shumë për ditën. Po, duhet ka fundi më të relaksohemi pak, edhe do një kalë për ditën. Fundjavë, ndryshe kështu. Mira, jemi gati të fillojmë? Po. Gjej një hapësirë ku të ne jetë e përshtasë më përplasën një nërën e tjetër. Se jemi ma shumë gra e më në nëmë. Dhe ta që vendosi shkopi nga në e tja dhe shkojnë me një tjaj, shkojnë të shumë. Prej një litë me energji. E në një dhe aso hapëm. E në për cilja shkopi anës tjetër. E në këtu. Kapim pika, ndëshon që e kemi zotru rritri e në tërse. 1, 2, 3, kemi shumë të gëndër, që ndarë jam. Edhe ta shumë në rrasë. Edhe ta shumë 1, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 2. Edhe 2, edhe 1, edhe pusha. Mbushu me ajer, qetësoh të rahra të zemrës, dhe ku të jesh gati, shkojmë majtas, djatas, 1, 2. Majtas, djatas, 1, 2. Nëse së mundesh, arhen nga pak. Që shkopin, 1, 2,
Shkojmë me shkupin të ndej, kam t'i mbyllin, ma? Po. Po t'i. Pra majtas, djaktas, një, dy. Majtas, djaktas, një, dy. Edhe një. Edhe ma shok. Ta shkojmë një hapë para. Para, edhe që më bra, edhe në kone të të para, që më bra. Në ndohu, sa më lakta që i tunë, është pak sfiduese, nëse së mundë e s'ka dajle të rrgjë që shtu, është pak hile, ama hile pozitive. Edhe të të pushopa, mbushu me aje, mbaje frumare, edhe shprot. Shprot me frumë të e. Mbaje frumare, edhe shprot. Edhe një. Edhe ta shi e kishim në vizën para brake, shkoj e pështu. Koma e pjatë të para, shkoj një, edhe të rrëtë. Dhe, edhe. Këtëmi nga në djarë, këtëmi t'indër, i kemi tre levizje. Pra, levizje e parë, e dyta, edhe tre më këtëmi në pozën të basë. Edhe një. Edhe ta shë pojëm një gati, e të më një t'indër. Fyllojmë, këtër trupin, këtër trupin, shikimi, këtër dhe gjokësë. Edhe një. Edhe pusha. Edhe të shkërë parë. Një, dy, tre, pa. Një, dy, tre, pa. Valzoj për në diken, dhe mi bani kur dali, 3, 4, 1, 2, po, bëjmë një natë për dalë. Edhe të shkullojmë nga nga tjetër, 1, 2, edhe të rrishë nga. 1, 2, tap, tap, tap. 1, 2, tap, tap, tap. 1, 2, Ta, edhe një. Edhe unë me ndëse për këtë blokun kardio aerobik një afton, ta shpër shtrijemi, shpër pak i barë, barë, punë, po, se ta shë si është më dhe këtë high waist, dhe waist dhe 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 Ta shkojmë shtrijën dhe sa ta shkojmë me këmbët i krizojmë edhe shkojmë 1, 2, edhe 1, 2, 2, 1, 2, edhe 1 shtrijë mrapa sërë shtrijë Një sekundë e lanë, shtrijim, një sekundë, dhe në shtrijim. Ta shkojmë në qëtësojmë, shkojmë veç me këmbër e majtë lartë, edhe me shkojmë në gjithë e lartë, dhe këtërë në brakë. Këtu marë në punë fërë, dhe lartë shkrojë. Nga të e sinë të cilën komë. Mundo që një gjithë është lartë. Dhe tash, dhe kemi valuar në kërëtën. Vajtëm të qafën. Dhe të të nga të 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 shkërë. Nga të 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 të.
mine se vede așa, ăștia de ne stata ara, cum știi. Nu, după ce chei mai sau andră, iar ok, da? Nu, după ce ne zate. Super. Deci, și ce vă de cărbă? Că eu fac eu nu știu și de la tot aproape, cum am spus, da? E destul. Ghidul de mine, sputare. Trecută că și-mi barul, anumită, multă vise încă pe zi. Ți-e în barove? Vreau ai mult băiuși prime? Păune, de șata și coi. Ai bon mir, cu chiarit. Ți-l să da și o cățe. A portăgina tău cățe, duc mă prin bar, când văd și una aer, li vici mă fi ule, că eu și mă dufit ule. Deci că mai tați, diavă. Lundro, majtas, ja. Edhe dy. Edhe një. Pusho. Ushtrimi tjetër do tjetë i ngjashëm. Mirë po lëvizja dhe kret tjetër. Shputa të rish lartë dhe shtëm lëvizje dhe tonë. Majtas, ja. Të rish të drapo, që u lartë. Să vezi că nu știu ce o da. Mi-a frântea șprozul, mi-a frântea șprozul. Nu te doni gața mundeni, ta și nu să se mundeni când vă poți, mă duplică. Să vă pușoc. Në vazhdim, ndëshkëm këtë. Me fëtë të, dhe shprojës. Ta të regojë modifikimin. Në gjësë të më ndësh, bërë në këtë. Një, dy, të rinqë edhe këmbën, edhe dorën. Edhe në tjetë një, pak. Bashkoj shputat, mund shkotin të blokosht të shputat, edhe co e balit drejtin të shputat. Ja, pa ca mundesh që co. Stëri shtrihen në mbrapa, edhe shtë majtë të tjatë. Kërë e shputën e majtë, nga te edhe pusha sa qëto me duat në brapa. Ngrijemi me gjerë në këtë pozi dhe nga të hajtë u. Fyrimi shkën të uaj, qojnë nga da, da, dhe të rrishë në brokë. La. Të rrishë në hajtë. Të rrishë. Qëndrojmë kështu flatë, i hapim gjutë, shtojmë nga nga djallët, një si gjokës, një, që dhe që nga. Me të ferë, shprazu. Nga pesë, edhe të shpesë nga nga pesë. Si gjokës, bravo. Të rriqë. Edhe një, e ta shmitën, e pojmë edhe këtu në qëndër, të rishu mbrapa, gjërë të gjokësë, me e fërë të shprazë,
Prek sa një të bëjmë zije. Edhe 5, 4, 3, 2, dhe 1. Tim, tim! Tim, tim! Na jenë të indaruam u shtrimit? Indaruam? Na ke ndohet sot veç. Sot na ke bëhë u shtrime, ndoshta se di... Ma të përgjira se... Këtë vizot, po, ndoshta se unë për vete, personalisht, u shtrimet e barku t'i kam... Shumita i ka një natë. Ma të rëndat më duken prej gjithave. U duken të mërzicme, se është një levizje mekanike që përsërite. A ma duhet t'i bëjmë për t'a pas një bark të tonifikuar. Nga dalë, do binden edhe shikuar. Pa. Mirë, shikuar së dashur. Mbaroj edhe kjo epizod me sukses. Dhe deri në epizodin e radhës, do kemi edhe shumë surpriza në Majlindën. Po. Deri atëherë, mirë mbeqi, ju duam fort dhe mirë takofshim. Mirë takofshim, mirë pafshim, të mira. Mirë do ishin kronikat, tani do të vazhdojmë të shpjetojmë plan Macedonia.mk, do marrim vesh se si është zgjuar bota për të 23 shkurt, cilat janë ngjarjet më të rëndësishme. Titulli i parë është Turqia gjobi transmetuesit për mbulimin kritik ndaj reagimit ndaj tërmetit. Okay, për mediat, regulatori i medias në Turqi gjobi 3 transmetues për mbulimin e tërmetit që vrau më shumë se 46.000 njerëz, 42.000 në Turqi. Halk TV, Tele 1 dhe Fox morën gjoba të llogaritura në bazë të ardhurave të tyre për muajin më parë për raportimin e mangësive në reagimin e qeverisë ndaj tërmetit. Të tre kanalet janë të njohura për linjat editoriale që kritikojnë presidentin turk Recep Tayyip Erdogan dhe Halk TV është fort i lidhur me partinë CHP, opozitën kryesore të Turqisë. Lajmi dytë, kërkesat Brazil në të gjithë bashkimin e Europian u rritën me 50% dhe arritën në 966.000, pra thuaj se 1 milion në vitin e kaluar. Bashkimi Evropian ka marrë 966.000 kërkesa Brazil gjatë vitit të kaluar, një rritje prej më shumë se 50% krahasuar me vitin 2021. Sirianët, Afganët, Turqit, Venezuelianët, dhe kolumbianët përbënin grupet më të mëdha të aplikantëve që kërkonin mbrojtje ndërkombëtare në Bashkimin Evropian në Norvegji dhe në Zvicër. Statistika do të ndikojnë në debatin politik që zhvillohet me shteteve anëtare të cilat janë ende në mosmarrveshje për çështjen e emigrantëve. Lajmi i radhës, ne do të mbrojmë çdo pjesë të NATO-s me skërcënimit të Rusisë, u thot Biden udhëheqësve të Evropës lindore. Presidenti Joe Biden zhvilloi bisedime me liderët nga krahu lindor i NATO-s në Varshavë të mërkurën, duke siguruar ata se administrata e tij është shumë e vetëdijshme për kërcënimet e afërta dhe ndikimet e tjera të pushtimit rus në Ukrainë. Kujtojmë se nesër është përvjetori i pushtimit rus në Ukrainë, 24 shkurti, dhe në Happy Day do të kemi një profesor të nderuar që do të flasim pas një viti, pasi ai ka qenë vitin e kaluar më 24 shkurt kur ka filluar më 25 në fakt një ditë më vonë. Pas pushtimit rus në Ukrainë, ka qenë këtu në studio dhe kemi folur teza të ndryshme, parashikime të ndryshme, tani do të bëjmë krahasimin e asaj se çfarë po ndodh sot pas një viti pushtim. Pra, lufta në Ukrainë nesër shënon një vjetorin. Shumë vende janë të shqetësuara për faktin se Putin mund të ndërmarrë veprime ushtarake kundër tyre në vijim. Alianca përfshin Bullgarinë, Republikën Çeke, Estoninë, Hungarinë, Letoninë, Lituaninë, Poloninë, Rumaninë dhe Slovakinë. Biden u zotua se pakti mbrojtjes reciproke i NATO-s është i shenjtë dhe se ne do të mbrojmë fjalë për fjalë çdo pëllëm të NATO-s. Putin kërcënon se do të forcoj forcat bërthamore, është lajmi i radhës. Si më parë, ne do t'i kushtojmë vëmendje të shtuar forcimit të triadës bërthamore, tha Putin. Triada i referohet raketave bërthamore në tokë, det dhe ajër. Putin tha se për herë të parë raketat balistike ndërkontinentale, sarmat, u si e paska në emrin, një armë e aftë për të mbajtur kokat të shumta bërthamore, do të vendosen këtë vit. Hajde shohim Putinit si
Qa do t'i teket ndërkohë të bëj pas për vjetorit të pushtimit rus në Ukrajin? Mirë, e, kalojmë tani klan Macedonia.mk, këtu mbarojmë me lajmet serioze, ka që kishim nga ajo qëfar kishim përgatitur të japin edicionin e partë mëngjesit tun, edicionin informativ. Tani do të kalojmë pak të shtypi i verth, ju e morët vesh se Rihanna është shtatë zënë, tek performanca e saj në Super Bowl për anë halftime, të performanca me madhe vjetore artistike që logaritet. Por, ky artikull folë se cilët të famshëm tjerë do të bëhen prinder në këtë vit, gjatë ti viti, përveç Rihanës. Pra, thot, viti kaluar ishte plot lajme shtatë zënish nga artist shqiptar dhe të huaj. Pak ko më par, Rihanna njoftoj se është shtatë zënë për herë të dytë me A$AP Rocky, por ata s'janë artistët e vetëm që do të bëhen prinder këtë vit. Ja disat e tjerë që janë në pritje të ëmbël. Adam Driver dhe Joan Tucker, që mu morë goja këshu. Pastaj, Kit Harington dhe Ross Leslie, Princesha Eugen dhe Jack Brooksbank, Carey Mulligan dhe Marcus Mumford, Claire Danes dhe Huck Dancy, Jessie J, se nuk e dim kush është babai, Nicky Red dhe Ian Somerhalder, Naomi Osaka dhe Kordae. S'kishin mbarim. Tash viti kaluar pas ka qenë vit për të bë fëmijë. Këto janë prindit e famshëm që do të bëhen si vjet pra me fëmijë. Ndoshta edhe jo të parë, ja dhe Rihanna është me fëmijën e dytë tani shtatë zënë. Këto ishin artistët e Hollywoodit që artistet që janë shtatë zëna për momentin. Dhe që do të kemë fëmijë në 2023-shin. Ky është lajmi më i freskët sa i përket showbizit. Tani shohim çfarë na ka përgatitur Nita, informacione të tjera nga showbizi dhe pastaj kthehemi në studio me profesorin Mel Ylliriani, profesori gjuhës shqipe në gjimnazin në Gostivar. Do të flasim për rëndësinë e pllakës së gjetur në Karposh të Shkupit, aty ku ndërtohet ndërtesë dhe rastësisht është gjetur një pllakë arkeologjike nga varrezat të cilat janë aty nga shekulli i 6, datojnë nga shekulli i 6 dhe mbishkrimit e kjo pllakë e varrit që është gjetur në këtë lokacion shkruan Dardania. Kështu që ne shqiptarë do të patjetër ngritur zërin dhe patjetër trajtuar këtë çështje kaq të rëndësishme, nuk e di si do vazhdoj tema më vonë, a do vazhdojnë ndërtimet, a do të pastartizohet ky vend i cili tani me llogaritet si vend arkeologjik dhe duhet vazhduar kërkimet arkeologjike këtu, ne do të bëjmë pamundurën që institucionet të reagojnë pas gjetjes së rastësishme, siç thash, nga automjetet e mëdhej të cilët kishin ngropuar aty për të ndërtuar ndërtesën e re, kishin gjetur këtë pllakë me një peshë të jashtëzakonshme të historisë tonë shqiptare dhe do ta flasim pra siç tham me profesorin e nderuar në pjesën tjetër të programit me një herë pas showbizit. Oh, happy day. Kemi ardhur në pjesën e fundit të programit, pjesën më të bukur kur dhe trajtojmë tema nga më të ndryshmet, kësaj radhe një temë shumë aktuale. Në Shkup është gjetur një pllakë me mbishkrimin Dardanus. Nga institucionet kanë thënë se kjo pllakë do të çohet në Muzeun e Maqedonisë. Pra në Karposh të Shkupit është gjetur kjo pllakë me mbishkrimin Dardanus te varrezat e vjetra, e derisa po bëj pastrimi i këtyre varrezave, dikush e ka fotografuar dhe e ka postuar në rrjetet sociale. Në fotografi shihet se një pjesë e pllakës është dëmtuar. Kanë qarkulluar të fotografi në për rrjetet sociale dhe na kanë shqetësuar gjithë ne shqiptarëve sidomos, sepse në këtë vend, në këtë terren, i cili është i pasur me artefakte të ndryshme dhe mund të llogaritet si një lokacion arkeologjik, ndërtohet një ndërtesë e re dhe investitori kanë shkuar, domethënë, disa nga mediat sepse hulumtova pak, disa nga mediat shqiptare dhe nuk i është lejuar për ta parë nga afër pllakën ose për ta incizuar pasi investitori nuk e ka lejuar këtë. Është privatizuar kjo pjesë arkeologjike e cila do të duheshte që të hulumtohet dhe më fell dhe do të duheshte që të mbetet e tillë si një zonë e mbrojtur, një zonë ku gjindet rënja e shqiptarve, si kjo pllakë pra e cila daton nga shekulli i 6 aty. E tani kemi ftuar ne një profesor të nderuar, e ka emrin Mel Yllirimani.
Ylliriani, Yllilimani. Edini këngëtarin? Ylliriani. Ylliriani, profesori Mel Ylliriani, është magjistër i gjuhës shqipe dhe ligjëron në gjimnazin e Gostivarit. Ne kemi folur dhe më herët me profesorin në fjalë për të shpalosur edhe lidhjen shqiptare në botë, një institucion civil, në fakt qytetar që mbron të drejtat tona shqiptare dhe promovon traditën, kulturën tonë. Shohim si funksionon dhe kjo lidhje shqiptare, por dhe fokusohemi sigurisht e ajo se çfarë do të thonë kjo pllak për ne shqiptarët dhe si duhet ta trajtojnë institucionet të njëjtën. Mirë se keni ardhur, profesor. Mirë se u gjen. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që erdhët. E keni këtë mbiemrin origjinal? Kaq të bukur? Po. Ylliriani. Ylliriani, po. Si e shihni këtë ngjarje në fundit që ndodhi me 20 shkurt, pra gjetjen e pllakës rastësisht nga nga këndvështrimi. Mm-hmm. Dhe që përfasoi lidhjen shqiptare në botë, kuvendin për Maqedoninë e Veriut, tu kemi kuvend të themeluar dhe kjo lidhje funksionon si organizatë gjithkombëtare, gjithandej në truajmën etnik, por kuvendet i ka në hapësirat e saktuara sepse për fat keq jemi në administrimin e ndarjeve të këtyre shteteve dhe kemi qenë aktiv gjithmonë në çështje të cilat kanë bënë rrethit interesit dhe trashëgimisë sonë kombëtare. Lidha shqiptare në botë është organizatë politike, po nuk është grupim partijak, po shkak se do synon dhe përpiqet të zgjidhë kuadrin më të mirë për përfasim në institucionet e caktuara. Andaj, lidha shqiptare në agendën e saj ka po ashtu të lidh ato fije të këputura që janë krijuar në mes nesh dhe së bashku të gjithë me një zë të artikuluar mirë që do duhet nisemi drejt integrimeve euroatlantike ose integrimeve paraprakisht europiane, do bëm para atlantike këtu për në si integrim ushtarak. Po megjithatë, si duket shoqëri të papërgatitura për të kuptuar këto parimet e demokracisë dhe parimet e transparencës, kemi ardhur gjithë në këtë gjendje ku jemi sot. Sigurisht se dalja në pajë e kësaj pjese të lokalitetit të Skupit gjatë këtyre gërmimeve që i kanë bërë aty, kjo është një vendim, është një veprim skandal. Ndryshe është një vandalizëm i paparë për arsye se një pjesë e lokalitetit të vjetër nuk mund të privatizohet në këtë formë të tillë, sepse procedurat e privatizimit ne akoma nuk i kemi publike dhe akoma se dim se kush i privatizon dhe si i privatizon të gjitha këto. Në qoftë se shteti bën një veprim të tillë, kur nuk e kanë bërë publike dhe kur nuk e dinë ligjërisht se si qëndron puna e privatizimit të këtyre pjesëve të lokalitetit të vjetër të Skupit. Megjithatë, do përdorja një shprehje popullore që thotë se ra ky martë dhe u njohëm dhe u pam dhe u vetëdijësuam, u kthjelluam në ndërgjegjen tonë. Sepse të thuash se është zonë e ndaluar sepse një investitor privat e ka marrë këtë dhe nuk lejon të hyet brenda, kjo është më shumë se krim. Njëra e dyta, kur lokaliteti nuk ka vetëm tri pllaka të cilat ju i përmendët, po janë edhe vareza masive, vareza të tëra, dhe të dhëna që i dhanë zotrinë që u deklaruan për mediat, kjo nuk është e shekullit 6, për arsye se konstruksioni i varezave, mënyra e skalitjes atyre mbishkrimeve në prato pllaka, nuk daton në shekullin 6, po tjetër gjë është që dikujt i intereson se me shekullin 6 e lidhin ardhin e këtyre slavëve, dindjen e tyre nga Karpatët dhe ta duan që të përvetësojnë këtë pjesë të historisë. Nga kur daton? Por, ato janë të shekullit 2 si pasat të dhënave, se kemi edhe ca të tjerë që janë në muzeun historik të qytetit të Shkupit, janë të vendosur aty po, në bërë në muzeu. Po, janë të gjashme të njëjta. Po, shekullin 2 dhe kur dihet se me të njëjtin konstruksion barin e ka pas edhe leka i madhe. Dhe kjo është paradoks logjik, mos them edhe kronologjik që thuhet se në shekullin 6. Kështu që duhet kënë kujdes ka zotrit kur bëjnë interpretimin e dhe ai kujdes i madh duhet të jetë ende më i madh pasi mediat, ja, unë kam shkruar dhe titullin e bisedës tonë, pra që daton nga shekulli 6, e nisë të heqish me njerë, se profesori tha që jo. Tak. Pra e lëm deri te që u gjetë në Karposh, po. Se është shumë diskutabile. Profesor, kjo plak në fakt u gjetë rastësisht nga automjetet e mëdha aty që gërmonin po, për të ndërtuar. Më duket shumë shumtuar e gjithë situata. Jo vetëm që është shumtuar, po tregohet në një farë mënyrë abuzimi i shtetit si i organizim dhe i pushtetit si funksionalitet nga ana e palës slave dhe në anën tjetër naiviteti i shqiptarve dhe servilizmi i tyre që tregojnë për këto akte të shëmtuara që zhvillohen gjithë këndejtën e, kjo reflektoj në këta.
Atëherë, lokaliteti i Shkupit, si të rësi, është lokalitet nga antikiteti i hershëm. Dhe dihet se në një mënyrë apo tjetër që është lokaliteti i vjetër. Por, megjithatë, slavët kanë shkuar në atë që sa të mund t'i marginalizojnë gjeqet arkeologjike dhe t'i mbajnë në marginat që të mos dihet kur gjë për to. Dhe interpretimet më vonë të kyre gjeqeve bëhen shumë të gabuara. Unë do merja një shembull tjetër, për shembull kështjella e Shkupit, se si është e katandisur, në çfarë gjendje është kështjella e Shkupit. Kështjella e Shkupit është kështjellë që është ndërtuar nga antikiteti i hershëm Iliro-Dardan, ose ndryshe vend Pelasgo Ilir. Mirë po më vonë, se që janë ndruan portalet kështjellës dhe ja bën stil bizantin, duke pretenduar slave se me bizantizmën e identifikojnë veten dhe me ortodoksizmën, dhe në anën tjetër këta të bashkëtnisë sonë, të besimit tjetër, edhe ata futën me periudhën osmane dhe pretendimet e tyre për të aneksuar atë kështjellë, është e njëjta situatë në gjithë qytetin e Shkupit dhe jo vetëm. Atëherë duhet parë dhe më gjë. Po, Herakleja, qyteti i vjetër i manastirit, ku është sot? Në marginat të tëra. Po, Ohri, mënyra interpretimit të lokalitetit të Ohrit, që është lokaliteti i Linidasve, i Lirë, dhe gjitha tjerat. Kështjella po ashtu ka ndërhyrje maramense që janë thjesht një krim i sojt të vetë. Pasaj lokalitetet tjera shqiptare gjitha ndaj ku janë. Tetova ka një kështjell, Gocivari ka më pak gjurë me një kështjell. Dhe vendbanime tjera shqiptare dhe Drau Dakumi në rafshin e Pologut janë lënë të gjitha në arese dhe kështu kanë ngelur pothuajse në margjina. Atëherë, nuk është e rrugës dhe nuk është me qëri vetëm të i konstatojmë problemet, pa duhet propozojmë konkretisht se si gudim të zgjidhja. Zgjidhja është kjo. Përfundimisht profesorët e arkeologjisë, historisë dhe të tjere duhet të organizohen në cilësi shoqatash apo format të tjera të organizimeve dhe të bëjnë thirrje të organet kompetente, të institucionet, që forma e tillë e marrjes në përkëmb të kësaj trashëgimie të pakontestueshme dhe autoktone e jona shqiptare, do duhet kemi kujdes që t'ja bëjmë me dije dhe faktorit ndërkombëtar, për arsye se këtu duket që nuk ka ndërgjegje njerëzore për të folur, për të komunikuar dhe për të zgjidhur problemet. Që patjetër duhet bërë më shumë zë, duhet bërë titull fuqishëm. Sigurisht se dy akademitë të shkencave, njëra në Tiranë, tjetra në Prishtinë, do duhet tani të jenë në vendin e duhur. Një. E dyta, shteti jam po hesht para këtyre akteve vandale. E treta, slavët po vazhdojnë me atë retorikën e tyre duke injoruar autoktoninë e shqiptarëve, duke sa ndërtuar një artificialitet të tërë siç e keni Shkupin 2014. Dhe kjo, nëse bashkësia ndërkombëtare i mbyllësit para aktit të tilla, atëherë bashkësia ndërkombëtare të letë mos pretendojë për demokraci dhe për transparencë dhe mirëqenje sociale, kulturore, etnike të tjera të tjera, sepse bie në kundërshtim me veten e tyre. Por unë në madh përgjegjësi që të kontaktoj me përfaqësit e ambasadave të huaj, sidomos ato amerikane, dhe këtë projekt do ta iniciojë në çështje të një shqetësimi permanent, të pandërprerje që kam pasur dhe kam publikuar disa herë nëpër media, por për shkak se nuk kam mundësi të kem qasje dhe pozëti me institucionet, shpeshherë jemi të anashkaluar dhe zë i pa dëgjuar dhe sikur i pa artikuluar mirë. Kështu reflekton. E vërtetë, është tërë e vërtetë që e tha dhe më vjen aq shumë zor sa që nuk din gati ja filloj. Dhe si të komentojë gjithë këtë ngjarje, por a nuk ekzistojnë ligje profesor në vendin tonë që mbrojnë artefakte të tilla si pllakat në fjalë ose edhe monumente të tjera historike të cilat nuk janë në pozitën e duhur, nuk e kanë respektin dhe trajtimin e duhur. Teut ekzistojnë ligjet. Ligjet i bëjnë në fillim të gjithë ata të cilët pretendojnë se do të krijojnë rregull dhe do të krijojnë siguri. Por në praktik gjërat nuk ndodhin kështu. Për arsye se ne kur kemi parasysh kompleksin e palës slave, të cilët shtetin e tyre e formuan pas 45-s me një padrejsi të skajshme, ekstreme, aso kohë funksionoi si Federatë Jugoslave gjithë atyre. Dhe aso kohë, marrë një argument të fuqishëm, gjuha Shqipe ka qenë gjuhë zyrtare e para në këtë shtetë. Dokumentacionet që janë marrë në për shkolla, në përrendet të përpunësime, e të tjera janë para Shqip dhe pas e Slavisht. Me gjitha të, ku ngatrua gjithë kjo dhe pse ligjet nuk funksionan? Kjo ngatrua sepse Shqiptarët u anatemuan nga institucionet shtetë dhe u lanë në margjina dhe filluan të marrin rrugë të gabuar, krejtësisht kaje të gabuar, dhe Slavet pasaj filluan të kultivojnë një
pragmatizëm të atyre ligjeve si pas tekeve të tyre dhe jo mos si pas ligje dhe si pas asa që është mua. Do të kjo dhe sot të 21 profesor ka qarkulluar në internet ajo fotografia, kam par gjithë bota. Qa mund të bëjnë tani pas këtyre dëshmive? Qa mund të bëhet? Pa ja, mund të bëhet zonë të utë. Mund të vazhdoj kjo hija? Mund të vjetë hije për sëri gjithë saj transparentës që e jep sot teknologjia? Sepse njeriu ka fotografuar, ka qenë shigjërsoti që ka qenë aty, ka rastisur aty. Po. Ka fotografuar plakën, ka postuar në internet. Kshu morën vesh ne, se për ndryshe s'do merrnin vesh se u paska gjetur. Kuptoj për arsye se çdo veprim që bëhet në nivel institucion është këtu. Po. Ata përfaqësuesit tanë që janë aty, nuk janë të denjë për të jenë të pranishëm. Nuk janë në rrjedhe se çfarë bëhet, çfarë ndodh. Ne akoma nuk e dimë për secilin fillim viti çfarë projektesh janë të paraparë dhe çka duhet të bëhet. Si do t'ju vi ashtu? Kur është të diskutuar publikisht ndonjëherë se çfarë bëhet me lokacionin e Shkupit ose të ndonjë vendbanimi tjetër? Dhe çfarë bëhet në fusha të ndryshme të përfshirë edhe infrastrukturën? Nga kur dihet se ky rajon i varezave të vjetra është i rëndësishëm për ne shqiptarët në aspektin historik? Nga kur dihet? O, kjo dihet, kjo dihet që moti ko. Ky lokacion në Karposh, po. Si, si lokacion, për arsye se Shkupi i vjetër, nuk është vetëm kështjella aty që mundohen ta interpretojmë pala tjetër. Si kur vetëm kështjella dhe ajo pjesë e vjetër e qytetit aty që është ai tregu aty. E di. Që nuk është ashtu. Nuk është ashtu, po, se, po ja e shojmë. Po, Shkupi i vjetër ka qenë më i zgjeruar. Dhe të dhëna që i kemi ne nga të dëshmi që na vinë nga periudha ilire, më vonë, romake dhe bizantine, të dëshmojnë me vjetra herë. Por edhe pse, unë nuk thirëm në çështje kronologjie se nuk jam i drejtimit për katës, nuk jam i sot. Po, por është se keni pasion. Në aspektin e labirinteve psikologjike që janë krijuar këtu dhe që shteti po bën një gjenocid, qoftë kombëtar, qoftë gjuhësor, qoftë trashëgimisë kulturore, me atë formulën që e kanë formuar këta për shtetin dhe konceptin për shtetin si duhet duket shteti, është diskriminimi papar dhe është shfarosje e kulturës autoktone dhe vendasve. Por, ne vonë kemi filluar të gjërotishojmë dhe vonë reagojmë. Reagimet kanë qenë të zbehta të medjave. Megjithatë, falënderime prapë medjave që e bën publike. Nuk e lanë të mbetet në margjina. Ju them, rrjetet sociale e bëjnë të veten, patjetër që i ngrenë këtë çështje. Paraqitja e atij investitorit se këtu është lokacion privat dhe nuk guxoni të hyni, është një skandal i soi tjetër. Shumë i madh, po. Para syve se këta e kanë ditë zoti se i kanë të dhënat për qytetin e Shkupit. Këta e dinë se ky vend është pasur. Po, e kanë ditë se në çdo pëllon të Shkupit çfarë ka. Por qëllimi ka qenë që në mënyrë idioteske ta zhvillojnë aktivitetin e tyre, të shlyejnë nga faqa e dheut dhe ti marrin sikur akti kryer, para një akti të kryer të ngjitur. Po çfarë do ndodh kur do ndërtohet ajo ndërtesa e madhe aty? Ja se nuk flasim për tjera që nuk i kemi parë, se ndërkëmbët tona kush e di çfarë ka. Por çfarë ndodh kur zhduken këto fakte historike, profesor? Ju përmendët planet e ministrive për projektet, po këto vinë e shkojnë. Viti i ri do vi prapë dhe ndoshta përmirësohemi me vitet, pra me kohën. Po? Por historinë nuk mund ta përsërisim, atë pllakën nuk e ribëjmë dot. Sigurisht. Kjo prishet dhe çfarë ndodh më vonë? Ne shfarosemi dhe fshihet, shlyhet e tërë historia jon nga vendi, nga Shkupi, nga Maqedonia. Po, Teut, kjo është edhe strategjia slave për arsye se ato që mund ta përvetësojnë, e përvetësojnë dhe e falsifikojnë, ato që nuk mundet e zhbëjnë. Unë do marr një shembull tjetër që është poshtë i dhimbshëm sa kjo. Veshja e krahinës së lumës së poshtë në Rrekës, që interpretohet se është veshje e traditës slave që s'ka bëj fare, është thjesht një marrje, një kopjim i gjithë asaj kulture dhe trashëgimisë materiale që ne trashëgojmë në histori. Dhe në kohë. Mirë po, ndërgjegja jonë sa është e përgatitur për t'i pak të gjera. Si do mund të kërkojmë dhe një baraspe shpirtërore dhe veprimesh të shqiptarve, kur 70% popullatën e kemi të larguar nga hapsirat ku jetojmë ne. Një, e dyta, përfasimi i në institucionet e shtetit është të tejet i zbet dhe tejet idiotesk. Për asyje se nuk ka të bëjmë me sensin për atë pse janë aty, a na përpasojnë neve ose jo. Meritokracia as skundi, pastaj as tani do të themi se me atë fjalorin modern se duhet të jeni në institucione të përfshirë, gjërat bëhen përmes institucioneve në mënyrë të institucionit. Po ignorimi i institucioneve kundrejt nesh, pse nuk merret të shihet dhe të analizohet të shihet pse bëhet ky ignorim institucional ndaj nesh? Që sa ko gjuha Shqipër bëhet gjuhë zyrtare me një ligj, jo me rregullat e gjitha që i kërkon ajo. Jo, mos vallë praktikohet gjuha Shqipër si gjuhë e dytë zyrtare, kur ne jemi 50%, jo 34%, ca 35%, këtë dëna janë të krejtësisht të falsifikuar. Bile 29%, profesor. Atëhere, po shkojmë më tej. 2% të serbëve në Kosovë i gëzojnë të gjitha të drejta në gjitha nivele që nuk ka pakisë në botë që i gëzojnë këtë të drejta.
Ata përsëri gjejnë brosh shkollat për të penguar gjithë proceset e zhvillimit të gjithë mbarshëm. Ata i ngjasojnë sikurse ajo që ka thënë prina së rres të më plas djali, ose duke i rregulluar vetëm atë do t'i nxjerrë edhe syt, po të më bëj mirë. Edhe tani, ne duhet t'i shohim këto psikologji të këtyre të gabuara. Mirë, po këtë duhet bëhet faktorit ndërkombëtar me dije se ne undi fundit nuk mund të jemi indiferent si që ju prisni se do ketë procese ndryshime, do të bëhet ndryshim sistemi, do vije kjo parti, do vije tjetra, do ketë liberalizim të sistemit, e të tjera. Po nuk ndodh ashtu. Dhe gjitha këto e prunë këtë situatje në këtë gjendje. Po marrë një fakt tjetër kur projektoheshte aso kohë si ide, si projekt ideor, shkupi 2014-ta, Teut nuk qëndronte vetëm vëmëroja si oligarki pas atij projekti, dhe që i ndihmoi Partia Shqiptare që e rriti atë oligarki kriminale në pushtet, BDI-ja, që i qëndronte pranë. Dhe aso kohë një grupi tërë profesorësh të universitetit u vënë në lëvizje për ta jetësuar këtë projekt falciteti. Pse projekt falciteti? Sepse në këtë hapësirë të gadishujt i lirik, në këtë pjesë e Europës, asnjëherë nuk ka pas një stil barok të tillë të ndërtimit të objekteve. Kjo është një kapërdisje, kryesisht në kundërshtim janë me vetveten. Por, sa ditëm ne t'i themi se nuk guxon të prekni ju Shkupin, se Shkupi ka arkitekturën e vetë, detoria si i tillë, por përkundrazi, ata shpejt i bën, harxhuan shumë para dhe shkatruan gjithçka që patën para vetes. E njëjta gjë po vazhdon. Ky projekt i shkatrimit të këtyre gjethjeve të trashëgimisë sonë autoktone është e vazhdimësi e projektit të 2014-të së Shkupit. Edhe pse Vëmëroja nuk është në pushtet drejt PSD, po Vëmëroja përsëri i kanalizon punë gjithande së bashku me partinë tjetër që është në pushtet. Po, edhe me Sërbinë Shqiptarë, po që janë në pushtet. Po. E tani ka ngelë kjo punë që më shumë gazetarët të përkushtohen dhe ne të cilët e kemi ndërgjegjen dhe arsyen me vete që t'i themi mendime dhe të marim hapa konkret. Unë thash, as më pak as më shumë, apeloj të gjithë të bashkët njësime, që për çdo gjë të mos heshtet, po të ndërmeret me njëherët një organizim, qoftë edhe përmes shoqatave dhe përmes formave dhe tjera organizative, sepse gjithë më tani jemi dëshmitarë se kemi një dështim të madh në aspektin e organizimit politik shqiptar këtu. Kemi një dështim të paparë. Çdo herë kur janë bërë ato ndryrimet brenda një cikli të caktuar, ne më shumë kemi pas torturë se sa thjesht për zgjedhjen e njerëzve dhe kuadrove që do të na përfasojnë dhe dinjitetshëm nëse të ndroj klima e përgjithshme këtu në këtë shtet që pretendon se është shtet demokratik. Qartë. Kjo pretendon se është shtet demokratik. Qartë. Prej 20, sot është 23, ka 3 ditë dhe nuk ka asnjë reagim oficial nga institucionet se çfarë do bëhet me pllakën. Do shkoj te Muzeu i Shkupit. Çfarë do të thonë kjo? Ajo do të thonë Teut se duhet neve të na i lajnë syt me ujë të ndotur dhe ky drejtori i drejtorisë për trashëgimi materialit të atij muzeu të Shkupit aq ishte sharlatan në paraqitjen e tij saqë më ai duhet këtë përgjegjësi ti kërkojmë atij. Ne duhet ta vëmë para një akti të krye. U shpreh keq? Po shumë keq u shpreh sepse do ta marrim, do ta heqim, është vetëm një pllak, do ta ekspozojmë atje, po do jetë atje deri këtu. Çdo kund në botë ligjet për këto lokalitetet e vjetra nuk guxon të prekësh asnjë gur, nuk guxon të prekësh aty ku del lokaliteti i vjetër. Dhe ai rajon direkt rrotullohet nga sigurisht. Le të mësohemi një çikës nga hebrejt se si i zhvillojnë gjërat. Dhe se si jetën e kam para tyre dhe se si e duan atë dhe akceptojnë dhe perceptojnë ashtu si e do jeta. Një e dyta, jemi vetëmi rast unikat në këtë pjesë të Europës që jemi popull autokom po të përndjegu dhe të shantazhuar nga kërda qakët suat. Profesora, mendoni se e kemi fajn vetë? Po, ne sigurisht se e kemi fajn, duke ndenjur anër, duke ndenjur pasiv dhe duke qëndruar në pozitë në servilit dhe mediokrit nesër kur hyjnë në institucione, sigurisht se pjesën më të madhe të fajt e kemi edhe vetë, se neve nuk në ndodhë vetëm kjo puna e shkatrimit të lokalitetit të vjetër të Shkupit, po neve në ndodhë gjithë ju për shumë ku ndërhyjnë edhe pala shqiptare duke pretenduar se do të ndërtojnë faltore të besimit në vend e pa vend e shkatrojnë varezat e vjetër të cilat i trashëgojmë shekuj me ratë e mira vite më parë që janë themeluar si vend banime. Çka jemi profesor ne pa historinë tonë? Si të? Çka është një popull pa historinë e vetë? E një popull kështu si që jemi ka të ndisur ne. Një popull si që jemi ka të ndisur ne vetëm jemi objekt për eksperimentim.
kështu si jemi ka të ndisoner. Të ne akoma po përzihen konceptet e parimit të etnitetit dhe gjenetikës me ato të besimit. Dhe këtu është gabimi më i madh. Nëse slavet e ndërtuan kombin e tyre përmes konceptit të ortodoksizmës, që po u ahoqa atë dhe atë s'kanë më përkasi kombëtare, ne bëjmë po të njëjtën artificialitet si kur sa ata. Pse? Po nuk është kjo te ne, po. Nuk është ky fakt te ne, se ne kemi kombin më të fuqishëm se gjithçka tjetër. Është kemi kombin, po kombin e kemi për vetëm për justifikim të vetvetes, ajo për veprim konkret dhe për pragmatizëm jetësor. Prandaj thash po. Këtu është lidhur një keq, e këtë duhet zgjidhur. Sepse fundja jeta e një individi nuk ka shumë rëndësi sa ka rëndësi kjo pjesa tjetër tani që duhet publikuar. Dhe që duhet parë, dhe jo vetëm që duhet thënë këtu në media para jush, po duhet formuar një ekip njerëzish që duhet dalë në teren. Duhet kërkuar përgjegjësi për institucioneve dhe thash pak më parë, në mos më tepër do përpiqem që të vë kontakt me ambasadat e UE dhe ndryshe ta shohim këtë problem. Nuk mund ta lëmë në këtë formë të tillë, sepse një abuzim i tillë nga ana e shtetit për këto gjeçje të elashtësisë son vazhdon në çdo lokalitet tjetër, nuk është vetëm Shkupi. Po, po, se kjo manastiri i Tërë dhe i Bërit, që është futur në margjina, Orri është e kolonizuar me kolonisë serbe dhe rrisot e kësaj dite si qytet i cili gjësi primon ashtu, siç ata pretendojnë. Pasaj në Kumanofi një të i rast ndodhi gjeqje të plakave të varezave dhe u humbën brenda natës dhe gjitha këto dikush du të mbaj përgjithsi. Unë kam parë vetëm një reagim të një organizatës në Detov, ka emrin Huta. Ata dolën dje me një prononcim që duhet bërë diçka, duhet ngritur zëri, duhet mbrojtur këtë rajon dhe duhet ndërprer këtu gjitha ndërtimet. Ja, profesor, mund ta shihni dhe nuk e di a keni parë rajonin në fakt. Po, e po, kam parë përmes linjave të internetit. Nuk jam arkeologe, nuk jam pas historiane, se kam iden, por që po duket edhe rajoni, edhe këtë gjetje që ky vend nuk është për të ndërtuar për momentin. Sigurisht, unë do përdorim një shprehje që përdorën popullata që thotë se faktet edhe gjendja nuk do kallauz, nuk do që dikush thotë se është ose s'është. Ja ku është. Ja ku është. Po, ja ku është. Por të duket edhe nga larg. Përveç asaj, që struktura poshtë janë ato varrezat dhe gjithë ajo. Ajo tregon se ka të bëjë me një masiv të lokalitetit. Nuk ka të bëjë me një varr ose me dy pllaka. Po pra, ja ku është. Ja. Këtu tash, duhet të tua bëjmë me dy atyre zotrinjeve, ata që dolën dhe deklaruan për media se janë vetëm dy pllaka. Jo, duhet t'ua bëjmë me dy atyre ju funksionon logjika. Po s'janë, se shikoni sa janë, po. Kanë sy, kanë shqisat e të parit, ose thjesht po lozin idiotin në skenë. Atë duhet kemi kujdes. Po tani, a janë ata, ose jemi ne idiotat, profesor, se... Në këtë rast, ne jemi në anën e të drejtës dhe të fakteve. Po, por nuk kemi forcën që të mbrojmë veten. Kjo më mërzit mua jashtë mase shumë, sepse besoj që ne, shqiptarët në Maqedoni, ndoshta nuk e kemi forcën e duhur që të bëjmë diçka. Por që shteti jam, duke dashur të reagoj me një herë atë ditë sa po qarkulluan këto artefakte, kaq të rëndësishme për gjithë shqiptarët. Atëherë këtu të më lejo të them edhe diçka. Shteti jam ka institucione kompetente për këtë çështje. Qoftë Instituti i Arkeologjisë, Historisë, Gjuhësisë e të tjerë dhe të tjerë, sepse këtë çështje gjuhë janë këto. Po pra. Por shteti jam për fat keq është i kapur nga agjenturat slave. Dhe shteti im funksionon me frymën e konceptit slav. Këtë ne e dim. Sepse Shqipëria, se si pasoj pas 50 viteve të një regjimi që ishte një mish i egër në trupin tonë, regjimi komunist, dhe mendësia e shkatrimit total të embrionit të ndjesisë njerëzore, nuk mund të shërohet aq lehtë dhe agjenturat sot i ke këmbë kryq në mes të Tiranës. Vetëm në Prishtinë u bën një përpjekje vite më parë për të ngritur një institucion ashtu si duhet, por tani edhe atje janë katandisur ata zotrinj sepse janë egocentrik dhe gjërat i shohin vetëm në prizmë të interesit personal, nuk intereson interesi kolektiv. Të tillë janë të kultivuar, për fat keq. Atëherë neve na mbetet për detyrë të gjithë ata dhe ato që ndjejnë veten intelektual dhe mbi të gjitha kombëtar, mbi të gjitha të etnogjenezës sonë të Mirëfillit iliriane, atë do duhet të bëjmë diç brenda rrethanave, brenda mundësive që kemi. Pushat, pushat, ngrim zërin, postojmë, të flasim, ja ne, unë dhe ju, profesor i nderuar, bëm tonën. Besoj që biseduam temën më aktuale të ditëve të fundit dhe do presim, tashi do presim epilogun, të shojmë. Vetëm kur ta shojmë se ndërtohet muri i ndërtesës së re, atëherë do të jetë shumë vonë. Unë kam përshtypjen se mos reagimi i njerëzve tanë, përpasuesve të tjerë, jo vetëm asaj drejtoria i zotëriu që doli me deklarata kuturua dhe ishë kontravesh me vete, aty duket se ajo është e kuadër falso, që nuk është kuadër i përgatitur, dhe është krejtësisht partizani partisë që i kanë gjetë një vend pune,
Atëherë ne do duhet me ti marrim një nga një të gjithë dhe themi ju përgjësin par ju më radh par ju do ta keni. Po pra. Sepse ata duhet dalin publikisht dhe duhet ndërmarrin hapa konkret me institucionet në bashkëkoordinim dhe kush çfarë është duke bërë. Kush e ka në dorë? Po. Le të ngrihet të veprojë sepse është një çmenduri që vendos. Nëse keni qenë në rjedh të disa informacioneve që u dhan, thanë dje ka dalë inspektorati në teren. Po. Dhe ka vënë një policia një shirit të vetë e saj. Nuk mjafton vetëm ajo. Po jo nuk. Një e dyta, pasi kanë janë vonuar profesorët e arkeologjisë së ditë, kur kanë ardhur nuk i kanë pas dokumentacionet me vete. Oho, kjo është një përshkrim qesharak dhe një idiotizëm, një sarkazm i soi të vet. Çfarë neglizhence. Do presim epilogun siç tham profesor Mel Ylliriani. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit. Do të flasim me ndonjë rast tjetër edhe për arsimin, pasi ju jeni mësimdhënës në gjimnazin e Gostivarit për mbarvarësinë. Besoj që është edhe kjo një temë shumë e rëndësishme për librat, për gabimet e kështu me radhë. Ju ftoj së shpejti. Faleminderit që ishit pjesë. Unë do të përpiqem të jap një përshkrim të shkurtër për shkak se nuk na mjafton minutazhin e keni të saktuar të programit. Și 12 vite kam punuar si mësues si gjuhës shqipe në fshatin e Lindjes. Vin nga një zonë që është në malësinë e Sharrit dhe vendbanimi më parë ka qenë nën prefekturën e Prizrenit, më vonë administrimi ndron dhe kthehet në këtë pjesë këndej. Sidoqoftë, jetë kjo është një periudhë kohore e cila kemi kaluar të gjitha. Po megjithatë 12 vite që punova aty ishte për kushtimi im i madh, një herë në radhë të parë për të krijuar atë relacionin që të ri dhe të re të vazhdoj shkollimin. Kjo është brenga kryesore. Dhe pjesa tjetër, jo që nuk ishte kujdesi për gjuhën, rreth gjuhës për gjuhën dhe me gjuhën, por ishte një përkushtim gati sa ti thua pak sa edhe shpirtëror për shkak se i njihja unë si bashkëvendas, njihja mentaliteti, njihja rrethanat, kushtet dhe u përpoqa arrita që një 3-4 nxënës si fus në shkollë të mesme, një dy vajza kryen mjekësinë dhe dy të tjerë gjimnazin e kështu me radhë. Por më pas u transferova se kalova me punë në gjimnazin e Gostivarit. Gjimnazi Gostivarit, si një shkollë e besme, është shkollë drejtimesh të përgjithshme. Krahasuar me shkollat profesionale, shkolla teknike, shkolla e mjekësisë dhe shkolla e ekonomisë. Megjithatë, 2 vite gjysmë kam bërë vetë në atë gjimnaz, shkollimin e mesëm, pastaj paso kohë, vitet 80-88-89, u detyrova të largohem, shkova në Prishtinë, vazhdova 2 vite të shkollës së mesme dhe pastaj studimet më njëherë aty. Në shkak se aso kohë, po përsëri këta zotrinë shpikën një model të vllaznim bashkimit, bënim përzyrin në paraleleve shqiptare dhe lëndët i mësonin të gjitha në gjuhën slave. Dhe vajtja në Prishtinë ishte për mua një mundësi për hapërim më tej në jetë. Kthimi im në vend pune ishte një obligim moral dhe kombëtar dhe njerëzor. Sot në gjimnaz, sa punoj, kam bërë 15-16 vite në fakt, përpiqem të bëja më të mirën të mundshme me të ri dhe të nxënësit, që të hyjmë në rrjedhat e kohës dhe gjuha jonë të mos marginalizohet, siç marginalizohet që në gjitha fushat e jetës, por të mësohet një herë mirë dhe të njihet si materje dhe të ndjehet shpirtërisht kënaqësia shpirtërore me këtë gjuhë të mrekullueshme dhe pastaj të dinë edhe ta kenë si mjet të vetin dhe si pjesë të shpirtit të vet. Kemi arritur gjithë diku të krijojmë një relacion të tillë, por përsëri jemi larg për arsye se i gjithë kuadri që është në për këto shkolla nuk është profesional. Do ta folim zoti Ylliriani, faleminderit shumë që erdhët. I dolëm 4 minuta nga programi. Faleminderit shumë te më gjatë, do t'ju ftoj premtoj që do flasim më gjerë edhe për arsimin. Faleminderit edhe njëherë për pjesën. Faleminderit edhe ju që ndajtët kohë. Të ndajmë disa mendime, të përcjellim një mesazh. Dhe shpresoj që herëve tjera do kemi më shumë hapësi për shumë tema të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me trashëgimin e kulturën tonë, gjuhën tonë. Kënaqësi. Kënaqësi që do të flasim për çështje kombëtare. Faleminderit që na ndoqët, pse mirupafshim nesër në 8. Oh, happy day.